Në kuadër të hartimit të planit të përgjithshëm vendor, Bashkia Vaudes në ambjetet e sallës së Këshillit të Njësisë Administrative Bushat zhvilloi një dëgjetës publike ku studioja konsulente prezantoi analizën e thelluar dhe vlerësimin e gjendjes ekzistuese të territorit. Kuptuar më mirë se ku jemi në këtë moment, neve jemi në fazën e parë të procesit. Pra është faza e parë e një procesi i cili ka filluar para 3 muajsh. Është prezantuar faza 0 që ishte faza e raportit para prap, dhe tani jemi në përmbyllje të kësaj faze. Faza është analiza dhe vlerësimi i gjendjes ekzistuese që ka të bëjë me lëkurën paraprake të territorit dhe gjitha problematikave që paraqiten në të. Padyshim edhe potencialet e zhvillimit janë për të gjerësuar në këtë fazë, për të mbritur më pas në fazën që nis më një herë pas një jave dhe që do të zgjasë 2 muaj, që është hartimi i strategjisë të planit përgjithshëm vendor, strategjisë territoriale. Pse është e rëndësishëm kontributi juaj? Në të rëndësishëm sepse çdo vendim që do merret nga konsulenti në bashkëpunim me bashkinë duhet të përfaqësojë më së miri nevojat dhe interesat tuaja. Strategjia është dokumenti bazë mbi të cilin do të ngrihet plani, dhe pikërisht ky plan është ai që do të parashikojë gjithë vendimet madhore për 15 vitet e ardhshme për këtë territor. Pra, është shumë e rëndësishme që ju si qytetarë përfshihen. Gjatë takimit u diskutuan problematika dhe u paraqiten shqetësime të ngritura nga vetë banorët prezent gjatë kësaj dëgjese.